Me moton hiqni tarifat e polisave, zbatoni kushtetutën, ndihmoni Luginën si dhe 60 euro askund në bodveç Kosovës, ishin këto kërkesat e protestës së sotme të organizuara nga Lëvizja Re. Protestën e sotme mbështeti edhe këshilli për të drejtat e njerëzit në Luginë. Protesta është realizuar me automjete, ku qindra vetura janë nisur drejt vendkalimit kufitar Muçibabë, ku ndërkohë qytetarët kanë zbritur dhe kanë protestuar në mënyrë të qetë. Enver Mehmeti, përfaqësuesi kësaj lëvizjeje, tha se duke patur parasysh pakënaqësitë e mëdha të qytetarëve të Luginës së Preshevës dhe pasojat e mëdha që po I shkaktojnë tarifat doganore në polisat e sigurimit, për qytetarët e Luginës janë këto të papranueshme dhe të papërballueshme. Pra duke pas parasysh pakënaqësinë e madhe të qytetarëve të Luginës së Preshevës dhe pasojat e mëdha që po I shkaktojnë tarifat doganore në polisat e sigurimit për automjete, të vëna në bisedimet e Brukselit mes delegacionit të Prishtinës e Beogradit për qytetarët e Luginës së Preshevës janë të papranueshme, por më shumë të papërballueshme, dhe kemi pritur se Qeveria Kosovës do t'i heqë këto tarifa, se prej Qeverisë së Serbisë nuk presim ta bëjë një gjë të tillë, që janë shumë të larta, 60 euro për 2 javë. Kjo do të ishte e papërballueshme për çdo qytetar të cili do shtet në botë. E leje më për të ne kur dihet se në çfarë kushte ekonomike jetojmë. Qytetarët e dinë që edhe qeveria e dinë, por si duket nga komoditeti që jetojnë, po harrojnë se shqiptarët e Luginës së Preshevës rrugtuan bashkë për pavarësinë e Kosovës. Mbi 100 vjet sakrifikuan, ndan bukën e gojës me Kosovën, e ndan 3%, ndan pagat e tyre, dhan gjak, dhan jetë gjithçka për pavarësinë e Kosovës. E tash po na kthehet e mira nga taksat e çuditshme që kanë rëndu jetën e qytetarëve të Luginës. Kanë kufizu lëvizjen e lirë, kanë shtrejtu jetën në Lugin, kanë kufizu lidhjet farefisnore, kanë rreziku jetën e qytetarëve për të ardhur në spitalet e Gjilanit e Prishtinës. Në çdo aspekt kanë vështirësu jetën. Kërkojmë nga qeveria e Kosovës mos ta presë Serbinë, mos I presë bisedime të tjera për të heqin një anshëm tarifat doganore për automjetet. Kur po lypet ndihmohet Luginës, zyrtarët qeveritarë po thojmë nuk bëjmë si Serbia në veri. Kurse për polisat, për tarifat, po bëjnë si Serbia. Pra si që thamë qeveria Kosovës, po edhe ajo e Shqipëris duhet të ndihmojnë Luginën me investime e jo të adënojnë me haraq. Ndërkaq, viktime këtyre polisave janë qytetarët tanë të cilet janë të revoltuar nga qeveria e Kosovës, e cila vendosi këto tarifa enorme duke I akufizuar lëvizjen e lirë. 17 e shkurtit 2008 kam qenë për të protestuar shpallën e pavarësisë. E tash me bu protest kundër asaj pavarësie, që pse pa e besueshme, pa e jo e hiqme, në pëndo për bisedimet, to që po I bojnë, ato ata I tim vetë, nuk jemi pajtimit, nuk jemi të knashme këto për tarife, në pengojnë për komunikim, për qdo Për çdo rast nuk po kemi mundësi, pa vetëm autobusa, ato një lëvizje e pamundshme. Mendoj se me taksa e cila është dhvu ndaj qytetarëve të Luginës Preshevës kur e këput, është një taksa e cila tenton do të thotë që ta shkëput Luginën e Preshevës nga baza e saj e Kosovës, për arsye se qytetarët e Luginës Preshevës I kanë lidhjet familjare të pa kontestuara. Si në aspektin familjar, edhe në aspektin e shkollimit dhe në aspektet tjera. Taksa e cila është dhvu, mendoj se do të të ngarkon vetëm se xhepin e shqiptarëve të Luginës Preshevës dhe as pak nuk e mbrin efektin e reciprocitetit ndaj qytetarëve të Serbisë. Për arsye se këto është problemi I sigurimeve, jo problemi I qytetarëve. Sigurimi paguhet për çdo automjet, pavarësisht ta paguhet Preshevë, paguhet Kosova, paguhet Prishtina, po në Bruksel apo kudo tjetër. Kjo është problemi sigurimeve, dhe sigurime duhet të zgjedhin këtë problem me zveti. E jo t'i ngarkojnë qytetarët, këto unë e kuptoj për ndryshe, vetëm se një haraç I cili është I saktuar nga qytetarëve të Luginës Preshevës që e ka praktikuar një kohë caktuar Turqia. Unë I lus pamërsisht qeverinë kosovare që të ketë mirë kuptim dhe kjo taks ose të modifikohet ose të hiqet në tërsi. Kjo ishte edhe protesta e parë e realizuar kundër tarifave doganore.